Oh, doktor Reis, falim dej, shumë. Shumë falim dej, doktor Reis. Respekt për ty. Kus është? Hajde. Falë se kë në ka ondër të po. Allah Hilja dhe te more vesh që ka ardhë Kandela Doktor Reis. ose Aleksandria, që shmi thonë. O, shkin, sieni. Mos ma kenë zonë venin? A jo, pëse? Hmm? Hep më është lirë, Jo, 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 nuk po hi, hen më mos po hi. Hen, Do thonë në minë zisprita që ka ardhë kjo se meta në për Evropa të nga të e lypë kandilën, erdhë në Kosovë të është. Kino, në njërla për shta, për që të kandilën. Edhe ti, hajta për malë shumë venin. Pa, pa me që të dorë ta regullaj? Hajtë, hajtë, zëtë, tjolli, po, një që qimë puni kam. Po, hajtë, që kime bo, me... Me hek. Me hek, a? Pa, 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 pa. A ki shumë? Ha? A ki shumë? Kom? A ti një maj, Yes, kisha thonë. A je sigurt? Bajt. Shkel. Qu? Klikut në mësë harëgja se s'kesh në Kosovë që ka ishë. Je, s'ka. S'ka, he, une tonë në Evropën shkoj e lypë kitë kandelën, dhe me thonë. Sa e kryin ti të vijën e me njerë prafë? Shpet kryt kjo, 40 minuta mas shumë ti. Dë qysh, ty gjithë mund gjojnë, për që se qendra është se t'ikën e për që se parë. Qysh me nejtu në qysh të ndryshe. Si me njek, shkajem dë qysh. Qysh U shkin. Inshallah të hekën klimat të kur nuk dalin më. Ditën e mirë bashkë. Faleminderit shumë doktor. Hajt. Me këtë të hekën dhe s'dalin më kur besëm. Okej. Okay. Çerek. Më në fund në erë kandila, ose lasiri Aleksandris, kështu që unë e përpërzoj shumë këtë klinik, Diamonds Clinic, që përna mundësën të paktën me boni një tretman, edhe pse paguim, të paktën tjetë kualitet ose i mirë. Më në fund në erë Kandila, ose lasiri Aleksandris, kështu që unë e përpërzoj shumë këtë klinik, Diamonds Clinic, që përna mundësën të paktën me bo një tretman, edhe pse paguim, të paktën tjetë kualitet ose i mirë.